Na, unë Malin e kom rrit në një ambient që u kon i strukturum, i lojës, moj me thonë. Për shembull, e kena pas një dollap, që aty i ka pas do materiale, ku mëngjesin e ka kalu tu u fokusu, tu punu punët e veta, qysh edhe unë e kom mujt mi nda veç ato momente edhe krejt bukur po ec, edhe tani se cila nana menu që okej, fëmija e saj pe bën, jami s'pe bën. Po realisht ka pas shumë ma shumë mrapa që aty në momenteve. Kur e kom pa që po postojnë, kom thonë, okej, pse mos të provoj edhe unë, edhe ka nis një herë me një foto, një herë një foto, njerëz ka nisë më shkrujt, njerëz ka nisë me më bo follow, tani që ato qaja sfida jam që u kon e përditshme, kur dikush më shkruaj ke diçka, për mu kon wow. Se për shembull ka pas momente kur kom postu që është nuk ka dash mu vesh, ja kom leju që të sen, kur kom lexu diçka, kom po e kom marrë, me kom bon praktikë, kom postu, dikush më ka shkruaj, më ka ndihmu shumë, tani që kjo hala ma shumë ka motivu, më ka motivu.